Policia dhe Prokuroria në Maqedoninë e Veriut kanë arritur një marrëveshje për heqjen e burokracive dhe rritjen e bashkëpunimit mes tyre, me qëllim lehtësimin e procedurave për hetimin e personave të akuzuar për krime të ndryshme. Kemi vërejtur se ka disa hapësira në procedurën penale në komunikimin ndër institucional. Ne të gjithë duam të shohim kriminalet sa më shpejt pas hekurave. Jam i bindur se protokolli do të përshpejtoj procesin, por na duhet ta bëjmë këtë të mundur. Ministri i Brendshëm Oliver Spasovski tha se policët do të kenë kontakt direkt me prokurorët, të cilëve do t'u dorëzojnë provat në kohë reale dhe kështu do të ketë sukses në ndjekjen e veprave penale. Zbatimi i ligjeve për të luftuar krimin nuk mund të varet nga rrethanat apo kushtet në të cilat mund të dëmtohen hetimet. Qëllimi jon i përbashkët është gjetja, dëshmia dhe pengimi i veprave penale dhe zbatimi i përpikt i procedurës penale, duke mbajtur llogari për mbrojtjen e të drejtave të viktimave, të dyshuarve apo të akuzuarve. Kryeprokurori i vendit thotë se ky protokoll do të ndikojë edhe në përmirësimin e imazhit të gjyqësorit, që gëzon shumë pak besim nga qytetarët. Besimi ulet në sistemin gjyqësor vërtet është shqetësues, por ky është perceptimi i opinionit. Në raportin e vjetshëm të DASH nuk kemi patur kritika, por të jemi sinqertë, s'kemi as lëvdata. Duhet të punojmë më shumë dhe në të qenit të hapur në opinionin që ta kuptojë natyrën e punës tonë. Gjatë vitit të kaluar, në adresë të Prokurorisë së Maqedonisë së Veriut, kanë ardhur rreth 20.000 kallëzime penale, prej të cilave 70% nga policia. Sipas prokurorisë, shumica e këtyre lëndëve apo rreth 20.000 janë duke u proceduar.